kushtetuta e Kosovës, për gjithë ata që në mënyrë populiste kanë folë për bashkimin kombëtar, duhet ta dinë që së mundet ndryshohet pa votën e sërbëve. Pra ne kemi një kushtetutë që e ndalon bashkimin dhe rrjedhimisht atje me nenin 62-63, ndryshimi kushtetutës nënkupton jo vetëm 2/3 të shumicës së qytetarëve të Kosovës, por edhe 2/3 të qytetarëve të edhe të pakicave. Dhe ne nuk mund të sillemi si një shoshni, ta them, jo demokratike dhe autokratike, dhe të themi që e ndrojmë kushtetutën, ne ta zëm e bojmë bashkimin, siç kanë thënë forcat caktuara politike kur kanë lyer vota, si ta marrim pushtetin, na e qesim referendum. Po s'mundesh me qitë referendum se ke ndaluar me kushtetutë. Dhe prandaj ne në mënyrë të logjikshme, duke bëu analizën e krejt rrethanave ndërkombëtare, rrethanave të mbrendshme, kemi arritur përfundim që për me ndrur kët kushtetutë, neve na nevojitet një marrëveshje e re me Serbinë. Një marrëveshje e re, e cila në farforme e tekalon ta them kushtetutën, dhe vjen situata që ti pastaj përmes marrëveshjes edhe e ndryshon kushtetutën, sepse i ndron kufit dhe bind bazat e pakos atisarit në këto pika. Me të ju po thani, bazuar në pakun atisarit, nuk mund të ndrohet kushtetuta pa votën e dyfish të pakicave, po duhet ndruar paku e atisarit, sërish për të akomoduar edhe vullnetin e pakicave, në kundërshtim ndoshta me vullnetin e shumicës, shqiptarve, për të rritë të njëtë. Ai që thot, jam për bashkim të Kosovës dhe Shqipërisë, duhet me të regusi. Asë një herë. Si që është për shambull Lëvizja Vendvendosë? Po, pra, si që mënyrë populiste e kanë kërku votën, kanë thënë jemi për bashkim, i kanë mashtru njerëzit, dhe asë njerë nuk kanë të regu se që shë bojnë bashkimin. Ti duhet me të regu, a ne apo kërkojmë ka politikanët dhe kur thonë do të arrisim, do të zvoglojmë papunësin, do të abim 5%, ti duhet me të regu qysh, me qëfar politikash? Apo kur themi do të abim zhvillimin ekonomik mi 7%, duhet me shpjegu, do të apërmisojmë mjekësin, si kime përmisu, do të abim bashkimin, si kime bo bashkimin, si, cilat jenë hapat?